Shumë. E një kur të themun hapini, do i hapni, ja? Hapini! Qa me nduat? Dorina ndjeva valet e universit. Ishte një mrekulli, po duke qënë se ju të gjithë nuk ja keni ide në valvet, mja është e kotë plasë. Gjax? Gjax, unë ndjeva si ku isha astronaut, që. Babi? Unë. Pa është tavarin e qerdhës, me ngjyra blu, se ngjyra bebë. Ma? Ishte ide koti, Dora. Nuk e di, mu morën në mund. Êshtë ngulitur në mund, vetëm ajo ngjyra e bezdisur, e Bertit. Do me thënë që unë jam i bezdisur. Jo, nuk tha gjë njëri për ty, thash për ngjyrën. Për ngjyrën? Pa. Por ngjyrat janë pjesë e personalitetit të njëri ju. Atëherë unë që nga bebe. Jo, nuk e thash këtë. Po si se thesë të thejtë, ngjyrat janë si bebe. Bashtu janë. Ua, energji negative. Bert, po e fyn, Bert. Të vërtetën më thash, të vërtetën thash. E di që ke bela, bëje si të duash më. Bëje mërë si kopësh pa drek. Shime zonë pra. Ore, bëje si duash pa të thënë. Po të rëgom të lërën. Atëherë, meri ngjyrat, sepse unë po dal jashtë. Albert Kuqezi. Bert, për ngjyrat po flisit besoj, e? Energjia negative që të thash.